Shumë që si jam ashtu, unë i Freda Gunit i kam shkujtë, se ja kam shoqë, ju tjera si u logaris. Pak, të ne, a shafa i Marcel, që isha në rio? Marcel, një Mari, një Marcel, një Mari që do kemë kontakt pa, të WhatsApp-i. Pa, ta shë ndrëshaj. Vëllaj, ti më gëzim sa dollish Lizës kemi shkujtë. O, pash, zoti, mu më lusin qunët, a la, pa daj, më kishë shkujtë gjithë të qunët, kesh me diti. Pa, daj, me diti, mu pëm lusin femnat. Ti dhe ishë në blok, dhe. Mu pëm lusin to zemër, shi qa bugurie kam. Kape, kape, shi qa bugurie kam. Të unaza Florini, këni pata u ikon e librajzit, unaza Florini, Zvicër, shive, shive, kështë e ka pa. Unë të ikit lajt banjën të ashe. Bënove shumë, dhe. Liza, I love you. E, të mërë, ane. Shko ke shoqe që të presin jashtë. Hajt. Ska me pas ma as një kontakta. Kush i shku gëzimit pash zotë, në i mërësin. Ke përta po të kur në shku i gëzimin e vësot dolim. Që ti bëj, blok direkt. Alo, pa shku i të bëj. Pa shku, sa ta shku blok, do ja sa dal direkt blok. Do ta shku gëzim ka rulli gjithë. Pa shku i të fa, gëzim ka rulli direkt blok. Gjithë ka. Po tja që është të kofe. A bën numra shumë. Mos u bëj drejt aty. Kush femër do donte ty të kishte afër me këtë edukat që ke? Lema çatin. Pëlqej vetëm vetja. Oj Valentin. Hajde, pi kafën se po mlo. Gon, gon ka zëdish. Nuk dua ti, ka mundësi të pushosh hajde. Në shtëpi një uni në Amerikë ka ndëjë në kodër ti na, e ka lënë. Edhe muj me bën deklaratën në Haraçin, muj me ta dhon ti. Çë? Po valla seriozisht jam do të thon. A të bën deklaratë? Kofe, o, falim deri, po, bëje, bëje. Vallaj, po, keq me druna e në rest. Vijë, la, kështu, e ka laun, a i ka dejk. Në Ameriku kam, po, vallaj. Ta shna shkojmë aty, kush do, qonë qaj, qonë buk. Kur dalë me e gjenë në bjejsh, hisit, ama gjenë bjejsh, ka një me tu, të shti. A tu, të shme në e vetë? Ja. Ketë malë, Kretë malë, nuk kam frikë, nuk e një frikën. O, edhe na kena bjeshkën atje. I ka shqit, se po bëjnë e gare, se unë s'kam pas leu, i ka pas da jenë, po valla 140 të cëvë pa i ka pas. Po shakuna unë. O, Andre. Po. Edhe i ka pas një api di, bre. Po? Qo ban. Kushtën, se atje kënë, atje... Di lejmin e ka pas. Jetu ta... Po valla i martu, ma ka unë. Po? Edhe... Pasha Allah, ka një mi i mirë ke në mujë taj. Qoban, edhe po, gruja që ashtu. Qa thot ki? Me haje, me kejti kanë pas, me shpi. Po. Po. Bila, gjeni thë gruja ka me qëta zonë, në që do një? Qa thot ki? Pasha zotin. Po njër... Pas pas da jem lo, kisha mor Valentin, po valla. Po njëri nga Dibra, pa tata atje të punoj të Qoban. Edhe Sun di... Sun fol kemi njëraj. Po! Dërzoj ke. Pak i traosh. Me gjithë gruën ka orë. Si të u ta... Së në TikTok që jenë. Se di ja hejnë që jenë. Po edhe njëri pa të tarda ati me dele. Me dele, po! Njëherë me dele tani të da jenë ka orë për lopë. Qa thot kjo? Pa shakur aunin po. Bilbile ka jenë. Ua...